Romeo Kara, Luli luan teatër për llogari të Saliut, i shoqëruar prej dore me të çakërdisurën Monika. Juristi i njohur Romeo Kara ka bërë një reagim të fortë në rrjetet sociale për Partinë Demokratike. Radakja PD është katandisur në kundërshtaren e vet misionit për të cilin lindi dikur si nevojë historike. Shkruan juristi Kara. Ai ka komentuar dhe faktin pse Tinka Kurti dhe Robert Ndrenika zgjodhën të përkranin kryeministrin Edi Rama. E gjithë llumnaja denigruese që lëshoi Radakja vërtetoi më së miri të drejtën e Ndrenikës e Kurtit, të cilët me urtësinë e moshës dhe përvojës së tyre zgjodhën Ramon dhe jo gafaxhiun Lulin, që luan teatër për llogaritë Saliut, shoqëruar dorë për dore me të çakërdisurën Monika, që drejton bandën LSI për llogaritë e Ilirit, shkruan juristi Romeo Kara.